Kopshti zoologjik hapet në një qershor, dhurat për fëmijët, Veliaj, i rikthuem qytetit një hapësirë cilësore. Kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj bashkë me një grup fëmijësh inspektoi punimet që janë në fazën përfundimtare për të mirëpritur më pas kafshët. Veliaj siguroi se kopshti i zoologjik do të jetë më moderni në Ballkan pas lirimit të hapësirave të zaptuara. Mezi pres që në datën 1 qershor fëmijët të kenë këtu jo vetëm një mundësi për të njohur me kafshët, jo vetëm një mundësi për të kaluar një ditë shumë cilësore me familjen, por dhe një mundësi të shkëlqyer për të mësuar. Është ndoshta kopshti zoologjik më modern në Ballkan. I rikonceptuar plotësisht, janë liruar hapësira nga zaptimi, ka më shumë hapësirë për kafshët. Ato ka fazet e ngushta nuk ekzistojnë më, pra realisht ka një trajtim shumë njerëzor se sa ato skenat që ne mbaj mend nga kopshti zoologjik që trashëguam. Thaj, Veliaj nënzoj se kopshti zoologjik i Tiranës është kthyer në një hapësirë për të gjitha grup moshat, ku janë mbjell edhe 1200 pemë. Kush prodhon histerik kur zhvendoset një pemë, thjesht duhet të qetësohet, vërtet zhvendoset një, por mbillen 1200 të tjera. Unë them se duhet të mbaroj koha kur të gjithë bëjnë gjithologun, se cili të bëj punën e ti dhe të lëm profesionistët të bëjnë punë të mbrekullueshme, si ajo punë që është bërë këtu. Jo çdo gjë që kemi bërë në Tiranë është për notën 10, sepse ka ende shumë gjëra që duhen përmirësuar. Por si përmirësohen, duke brëlloqe, duke sharë njëri tjetrin, duke penguar ata që punojnë, apo i përmirësojmë duke vënë çdo ditë nga një tullë, duke mbjellë